Vetëm disa orë pas kurorëzimit dhe martesës, nusja Samantha Miller pësoi një aksident nga çka dhe vdiq në moshën 34 vjeçare. Ky rast ndodhi në Karolinën e Jugut, ku shkak ishte një shofer e dehur. Të lënduar kanë mbetur edhe tre persona të tjerë që ndodheshin në automjet me të, mes tyre dhe dhëndri. Dhëndri Eric Hutchinson ka pësuar lëndime në tru dhe fraktura të shumta, prandaj ndodhet në gjendje kritike. Shoferja e dyshuar Jamie Lee Komorski po voziste me shpejtësi 105 km në orë, një makinë të marrë me qera, të cilën provoi ta frenonte përpara se të përplasej me çiftin e të martuarve. Zona në të cilën po voziste kishte limitin për 40 km në orë. Nëse shoferja shpallet fajtore, do të dënohet me 25 vjet burg. Guardian raporton se nëna e dhëndrit i vuri në gisht unazën e martesës 5 orë pas vdekjes së nuses.